Të ndërruar shikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tutje me lidhjen e misionit dhe radhën tani e ka pjesa e të ftuarit të ditës. Në fakt ju e dini që kemi theksuar edhe në misionet e kaluara që si detyrë jona, por njëkohësisht dhe si misioni ynë është që të promovojmë sukseset e të rinjëve tan, e konkretisht sukseset e të rinjëve tan në qytetin e Tetovës. Sot do të flasim për unionin e nxënësve të shkollave të mesme në Tetovë, ndërkaq ato kanë shënuar tani edhe për vjetorin e aktiviteteve, të shohim se çfarë viti kanë pasur dhe njëkohësisht të flasim edhe për veprimtarinë pikërisht këtij unioni. Ne kemi privilegjin që sot të kemi në emision një gimnazist mjaft të talentuar, por sot është në rolin e kryetarit të Unionit të Nxënësve të Shkollave të Mesme, Blendi Hodaj. Përshëndetje Blendi dhe mirëserdhe. Shumë faleminderit për ftesën. Me sa mbaj mend vitin e kaluar në po të njëjtën datë ke qenë në emisionin tonë, domethënë është fiks para një viti. Atëherë keni bërë edhe themelimin e Unionit, kurse sot shënoni edhe një vjetorin. Për vjetorin konkretisht. Në flisni pak si ka qenë ky vit për juve? Atëherë, javën e kaluar ne shënuam edhe për vjetorin e parë të Unionit të Nxënësve të Shkollave të Mesme dhe Tetovës. Të them të drejtën, ka qenë një vit i mbushur me peripecitë ndryshme, me suksese, por mbi të gjitha ka qenë një vit i mbushur me aktivitete dhe u kemi treguar të gjithëve që në qoftë se dëshirojmë të kemi një të ardhme të mirë, pa qeter duhet të kemi një rini të shëndosh, një rini shumë aktive që do të bëjë ndryshime në shëqërin tonë, dhe besoj që këtë e kemi arritë si union, që ka qenë një ndër qëllimet tona që i kemi pasur gjatë vitit të parë. Po, në flit pak për aktivitete që e kanë përmbyllur këtë vitë. Aktivitetet që i kanë përmbyllur këtë vit kanë qenë, të gjithë e kanë banë ndoshta në rrjetet sociale, e kemi përmbyllur me kërkesën për ndryshimin e emrit të shkollës medicinale Nikola Shtenë, por me gjitha të para atyre aktiviteteve kemi pat një projekt të quajtur grupet e zhvillimi që undimon nxënësve që ju ndimon në çështjen e karrierës në të ardhmen, pasi mësojnë aftësitë në jetë dhe në leadership, pasi leadershipi është gjithkundi dhe është shumë i nevojshëm në jetë. Po, më thonë, këto kanë qenë disa nga aktivitetet? Aktivitetet faktikisht që e kemi përmbyllë vitin e partë Union, dhe sa aktivitetet në përgjithësi ne kemi fillu, e mbaj mend që në këtë emision e kam përmendur aktivitetin e parë që ka qenë manifestimi për ditën e 22 nëntorit vjetë, që e tituluam si dita e shkronjave, ka qenë një ndër sukseset më të mëdhaja të Unionit, ndonë se ishtë një ndër aktivitetet e para të Unionit, kishtë një sukses të madhë pasi sala e Palatit të Kulturës ishte të mbushur. Më pas kemi pasur shumë panele diskutimesh me përfaqësues të komunave, por edhe me profesor, vetëm me një qëllim se si mund të përmirësojmë kushtet e shkollave dhe si mundet që të kemi një sistem të edukimit sa më të mirë për nxënësit. Më pas kemi pasur edhe aktivitete për vetëdijsim me iniciativën Tekovo, një ndër iniciativa që kanë qenë të bashkuar nën të organizatat të Tetovës faktikisht, dhe kemi mbledhur të gjithë meturina që kanë qenë në qytetin e Tetovës, dhe kemi ironizuar normalisht institucione që duen të meren ma atë qështje, që nuk meren, i kemi ironizuar që punën e atyre që ata e kemi përdetyr ne e bëjmë, për gjithashtu nga në qeter i kemi vedisu edhe nxënësi se nuk duhet që të ndotin ambientin. Më pas do përmendja edhe kampanjën që e kemi filluar, pikrisht në shtator-tetor, është një kampanjë që të regonë që qëllimi i fillimit të kampanjës ka qenë unifikimi i nxënësve. Është një temë shumë e rëndësishme, pasi nuk ka nevoj që të ketë shumë unione. Më mirë është të ketë një union dhe të funksionoj shumë më mirë. Dhe kështu që ne e bënëm një akt marrëveshje bashkëpunimi me Parlamentin e nxënësve dhe Unionin e nxënësve të Republikës së Maqedonisë. Dhe kështu që kampanja titullohet Së bashku është më mirë se një. Tregojmë që kur nxënësit që janë të unifikuar kanë një forcë më të madhe, një forcë shtytëse për të bërë ndryshime. Dhe është
një ndër sukseset më ndhaja të Unionit. Besoj që do që këtë vit do dalin në pa aktivitetet që do i kemi në kuadër të kampanjes. Po, Bledi, biseduam për çështjen e ndryshimeve dhe kjo ishte edhe si qëllimi juaj, por i keni vërejtur këto ndryshime brenda një viti? Të them të drejtën, kur ne e filluam veprimtarinë si Union, në shumë shkollat të mesme gjendja e kushteve ka qenë, themi, katastrofale, pasi gjërat elementare nuk ekzistonin në shkollat të mesme, por ne gjithmonë kemi qenë ai zëri i nxënësve, sepse edhe arsyeja pse u kriju Unioni ishte që zëri i nxënësve të ketë një jeton më të madhe nëpërmjet Unionit, dhe gjithmonë kemi qenë ai zëri i nxënësve që të bëhen këto ndryshime që të përmirësohen kushtet e shkollave tona, pasi ndonse prindërit tanë paguajnë taksa shtetit dhe ato para që prindërit tanë paguajnë duhet që të investohen në shkollën përgjithësi, pasi shkollat është një institucion, një sektor që harxhon më shumë, i harxhon më shumë qeverisë, por që në të ardhmen nxjerrin sukses të madh, nxjerrin kuadra që do ta udhëheqin shtetin, nxjerrin kuadra që do ta përfaqësojnë shtetin ton, dhe kështu që investime, edhe pse është një investim i madh, prapë investimi më i madh është pas 20 viteve. Domethënë është një investim afatgjatë dhe besoj që nëse investohet në çështjen e arsimit, mendoj të kushteve, sepse domethënë ndryshimet që ka i përmendëm, janë vërejt shumë për arsye se një ndër qëllimet të ndryshimeve ne i kemi pasur që të ndryshojnë kushtet, të rinovojnë kabinetet e shkollave të mesme, gjë që janë bërë në shkollën ekonomike, në shkollën e gjimnazit e Tetovës, para 2-3 jave është rinovuar kabineti i gjimnazit, por edhe medicinë, edhe ekonomikës falni. Ta shpresim që një iniciativ të tilë të marrin edhe udhëhecit e shkollës medicinale, por më besoni se tash kur hyet në këto kabinete që janë rinovuar, mendoni që keni gabuar klasë ose keni gabuar vendin. Besoj që janë bërë ndryshime, them 180 shkallë të atyre vendeve, dhe është themi një motivim kur e shohë që një ndër qëllimet të Unionit është realizuar, që e kemi pasur gjithmonë si qëllim. Si syni, po. Përmendë shkollën medicinale, ju keni pasur iniciativa që të ndryshoni dhe emrin e kësaj shkolle, Nikola Shtein. Na flit pak për këtë çështje. Atëherë, ne gjatë verës nuk kemi bërë as pak aktivitete, pasi jemi marrë me planifikimin e aktiviteteve që do i bëjmë këtë vit, dhe një ndër, pasi jemi konsultuar me shumë profesor në planifikimin e aktiviteteve për këtë vit, pasi jemi konsultuar me profesor dhe me njerëz që janë marrë me shumë aktivitete dhe vazhdojnë të merren me organizata ndryshme qeveritare, por edhe me ekspert, kemi biseduar për çështjen e shkollës medicinale që të ndërrohet temri. Për arsye se në kërkesën që ne kemi parashtruar në shkollën medicinale Nikola Shtein dhe në këshillin komunal, ka qenë që Nikola Shteini, në qoftë e kërkojmë në internet, nuk ka asnjë biografi se kush është, ose çfarë veprimtarie ka, ose çfarë krimtarie ka. E para dhe e dyta është që ai nuk ka të bëjë as pak me çështjen e arsimit, të mos flasim edhe me çështjen e mjekësisë dhe çështjen e shkencave mjekësore, të themi. Besojmë që do të jetë më lehtë që të arrijë në ndryshimin e atij temrit të shkollës, për arsye se Nikola Shtein nuk është një hero kombëtar i Maqedonëve, ndërsa emrat tjerë të shkollave të mesme që janë qoftë Kirill Pejçinovic, qoftë por edhe shkollat ekonomikës, bujqësores, Mosha Pjallës, çfarë do të jetë, ata persona që mbahet emri atyre janë hero kombëtar dhe zorë që mund të ndryshohet emri atyre. Por ne kemi bërë kërkesë që të vendohet emri i njëndër shkencëtarëve që duhet mburemi në vendin tonë, një fitues çmimit të Nobelit,
çmim Nobel është domethënë shkencari Ferit Murati që ka prejardhje nga arsyeja pse duhet të jetë emri i atij është se ka prejardhje nga Maqedonia konkretisht në prejardhje nga Gostivari. Më pas ka fituar çmim Nobel në shkencat e mjekësisë dhe biologjisë dhe e fundit është që është qytetar nderi i komunës së Tetovës dhe besoj që nëse komuna e Tetovës e bjerë poshtë këtë kërkesë tonën, ata do të tregojnë që e kanë vënduar për kotë qytetar nderi Ferit Muratin. Pasi personat që janë qytetar nderi ato duhen të vlerësohen dhe të nderohen dhe mendoj që dhurata më e mirë për shkencëtarin Ferit Murati do të jetë që shkolla medicinale të mbaj emrin e tij. Po me shkollën Moshapiade? Me shkollën Moshapiade ne kemi pasur informata, por tash kemi informata pak më të sakta. Atje në qoftë se shiqojmë se çfarë njërës ka, në zënës faktikisht ka, dëshojmë që është më shumë shumit shqiptare, por bëhet një luft se kush dhe të uthiqa shkollë. Dhe faktet për to e kemi se në gjdo 6 muaj, drejtoret e shkollës Moshës Piade, shkollës profesionale Moshës Piade, do më thënë ndërohen. Dhe arsyeja është, ne kemi ardhë në përfundim, arsyeja është që në dhe në partitë Maqedonase, me qëllim dëshirën të kjenë shkollën profesionale Moshapiade, për arsye se është një shkollë që gjatë vitit rëtullon një shumë të më dha parash, që janë në DNI, qofte dhe komuna, qofte dhe institucionin, por që ngurojnë që ta tregojnë para një publiku të gjërë, para qytetarve të Tetovës, për para edhe nëzënzve të shkollave të shkollave të mesmen edhe tofë, dhe kjo është arsye pse partitë Maqedonase luftojnë që ta marrën shkollën profesionale Moshapiade, për arsye se kanë interesin e vetë në por atë shkollë. Po, por sa keni pasur për kësajhen e letemi profesorve, por një kursisht dhe institucioneve, sa keni pasur në bështetjen e këture iniciativave që ju dëshironi të ndërmerni? Të them të drejten, në fillimet tona nuk kemi pasur faktikisht përkraje nga shumë profesor, pasi të them të drejtën nuk besonin në aftësinë tonë. Por pasi demonstruat ju të kundërtën, normalisht që në aktivitetin e parë ata ishte një përgjigje për ata aktiviteti i parë se sa me zëll kemi punuar dhe sa ishim fokusuar që të bëjmë diçka pozitive për shoqërinë tonë dhe që nga aktiviteti i parë ata filluan që të na mbështetnin. Filluan të na mbështetnin dhe që nga sot kësaj dite mbajnë mend që herën e kaluar kur kam qenë këtu, herën e fundit kur kam qenë këtu, kur më keni pyetur se sa antar ka unioni, ju kam përgjith që ka 15 antar, nërsa sot nga 4 shkolla që janë antar, kemi rreth mbi 78 antar faktikisht në zënës të shkollave të mesme, që është që të regonë që kemi pasur sukses, sepse unionet tjera kanë shumë pak antarë dhe kjo të regojnë që nuk kam bërë aktivitetet dhe nuk kam pasur as pak sukses, por me gjitha të më vjen shumë keqë që unionet tjera marën shumë të hola që të bëjnë aktivitetet, ndërsa ne me zero budget, gjatë gjithë vitit të kaluar, ne kemi bërë shumë aktivitetet dhe vazhdojmë të bëjmë, normalisht nga vullneti i miri i njerëzve që kanë dashur gjithmon të ndimojnë në avancimin e trive, në avancimin e nëzënzve që të shkujnë që ta më para. Me të përmendet, Blendi, qështjene unioneve të tjera, sa keni bashkëpunime me këto unione, me shoqata tjera jo që veritare, dhe me thënë, sa arini që të bashkëpunoni, të arini kontaktin, që me qëllim që të arjetë synimi më shpejt, ndoshta? Me unionit tjera egziston vetëm faktikisht kanë qenë disa unionit tash me që ne bëm një bashkim me që e fillum kampanjen së bashku është më mirë tash kanë betur vetëm ne si një grup unionish ose ato janë pjesë e strukturës tonë faktikisht ato dy unionit tjera parlamenti i nëzënësve dhe unioni i nëzënësve të Republikës e Maqedonisë, edhe një union tjetër është unioni i nëzënësve shqiptarë,
Por jo që na ka hasur që të kemi ndonjë bashkëpunim me ta, për arsye se i kemi ne qëllime të tjera dhe synime që dëshirim të arrijmë, por edhe ata kanë qëllimet dhe synimet e tyre, kështu që nuk na ka ardhur rruga që të kemi bashkëpunim me të. Ndërsa me organizata të tjera jo qeveritare në Tetov, por edhe në Shkup dhe në Gosivar kemi pasur bashkëpunime, dhe mendojmë që këto bashkëpunime do forcohen më shumë në të ardhmen, për arsye se gjithmonë së bashku është më mirë të bësh ndryshime, por më mirë është të krijosh edhe një impakt në shoqëri së bashku, ndërsa kur je i vetëm nuk mund të bësh asgjë. Po, çfarë prizet në të ardhmen? Çfarë keni në agjendën e së ardhmes? Çfarë planifikoni që të realizoni? Do të thënë në të ardhmen ne kemi, të them të drejtën, ne kemi një agjendë të ngjeshur për arsye se në qëllimi vitit të dytë të Unionit është që çdo javë kemi aktivitete dhe kështu kemi filluar dhe vazhdojmë të bëjmë. Çdo shtunë kemi aktivitete tek ish radioja e Tetovës, tek domethënë social cultural space of Tetovë. Kemi çdo javë aktivitete të Unionit, siç u përmenda, grupet e zhvillimit, por ajo që do kemi në ndarmen, ose do në ndarmen e afert, për arsye se këto dy javë nuk do bëjmë aktivitetet të kish radioja e Tetovës, për arsye se jemi duke planifikuar një marsh për 22 nëntorin, do tjetë një marsh që ka të bëjmë me çështjen e librave në shkollat e mesme, për arsye se shumica e nxënësve detyrohen që të mësojnë material në gjuhë maqedone, për arsye se nuk ka libra të përkthyer në po atë gjuhë, dhe ne do ta bëjmë një marsh nga shkolla e gjimnazit Kirill Pečinović deri tek Pallati i Kulturës. Para Pallatit të Kulturës do të bëjmë një marsh dhe mendojmë që të gjitha ato libra, të gjitha ato materiale që janë të paraleleve shqiptare në qytetin e Tetovës, në shkollat e mesme të Tetovës, t'i vendojmë jashtë dhe do të vendojmë një tavolinë jashtë që gjithë qytetarët e Tetovës vullnetarisht ta përfshin nga një faqe të çdo librit në mënyrë simbolike, se nëse nuk mund gjeni ju përkthyes adekuat për këta libra, mund që vullnetarisht qytetarët e Tetovës ta bëjnë atë pa problem. Më pas, para përfundimit të këtij viti 2018, pasi për vitin 2019 ende nuk i kemi planifikuar detajisht aktivitetet që do i kemi, për vitin, do të them, për përfundimin e vitit 2018, ne jemi duke planifikuar që të realizojmë një nën kampanjë, domethënë në emër të kampanjës së bashku është më mirë se një, për çështjen e bullizmit apo dhunës, themi se shumica nuk e kuptojnë termin bullizëm, për çështjen e dhunës. Do bëjmë një anketë konkretisht në gjithë shkollat e mesme që ta njohim problemin se a është i përhapur në shkollat tona, dhe do dalim faktikisht me statistika për këtë problem, dhe besoj që do të jenë një ndër projektet shumë dhaja tonat, për arsye se në qoftë se shqiptohet bullizmi në kohët e fundit, është një dukuri që vazhdon që jetë sa më shumë e pranishme, dhe sidomos në shkollat tona, në shkollat, në ambientet shkollore, dhe besoj që më shumë është i pranishëm bullizmi psiqik, edhe pse shumica nuk e vërin, është i pranishëm bullizmi psiqik me anë të fjalëve, sidomos nxënës profesorë është i theksuar, dhe besoj që do të jetë një kampanjë që do t'i vetëdijsoj edhe shkollat, edhe drejtorinë, edhe profesorët, edhe nxënësit që të mendojnë, për arsye se nxënësit që janë prej këtyre, që janë viktima të bullizmit, në të ardhmen kanë shumë probleme, kanë shumë komplekse, dhe besoj që gjëja më e mirë që ne si Union mund ta bëjmë është që dalim me statistika, që tregojmë gjithve se sa është e pranishme, të japim një kundërpërgjigje të gjithë atyre që ka mendojnë që nuk është e pranishme bullizmi dhe në shkollat tona, dhe më pas është që të japim opsione se si mund të parandalohet, të japim mesazhe për parandalimin e bullizmit, dhe atë do e bëjmë edhe në përmjet dhe rrjeteve sociale, por do e bëjmë edhe në jetë reale, do ngjesim postera që vetëm për vetëdijsimin e nxënësve të shkollave të mesme, edhe të profesorëve, por edhe njerëzve që janë kompetent për këtë punë, pasi nuk është, thua them të ditë, nuk është
një gjë që është në kompetenca të Unionit, është një problem që duhet të merret Ministria e Arsimit dhe institucionet tjera që janë kompetent, por megjithatë derisa shohim që nuk marrin ndonjë hap vendimtar, ndonjë hap shtyrës që t'i bëjnë këto punë që janë të nevojshme, mendojmë që ne të jemi ato iniciatorët e parë të kësaj çështje, sidomos edhe të kësaj çështje së kampanjës kundër bullizmit, por edhe çështjes ndryshimit të emrit të tove, për arsye se gjithë aktivitetet, gati shumica aktiviteteve që ne kemi bërë, kanë qenë disa aktivitete që nuk kanë ndodhur më parë dhe kjo është një motivim që na shtyn neve si union që të vazhdojmë veprimtarinë tonë dhe mos të shohemi se shumica e unioneve kanë vepruar vetëm një vit dhe pastaj 3-4 vite tjera janë shuar komplet, nuk kanë pasur asnjë aktivitet, nuk kanë pasur asnjë veprimtari që të mund të kenë sukses. Dhe kështu që qëllimi jon për këtë vit të Unionit është unifikimi i nxënësve, është vetëdijsimi dhe do ju tregojmë që shumica që na kanë kritikuar se vetëm ne kritikojmë, faktikisht jemi të real për atë çka kanë qenë, ne do ju tregojmë që për ato gjëra që kemi kritikuar, ne do të punojmë në rregullimin e atyre çështjeve. Blendi tani pas një viti, ke rolin do më thonë të kryetarit të unionit, ndjehesh më shumë si i privilegjuar ose si një kryetarit i li ka shumë përgjegjësi për para nxënësve të tjerë? Unë të ju them të drejtën jam ndjehem më shumë që do më thonë si një përfaqësues i nxënësve, si një person që zëri i nxënësve ka një jehon më të madhe, për arsye se unë nuk kyqa në këto lëvizje ka qenë mu problemet e nxënësve, dhe ajo ishte motivimi, nxitja, shkëndija që mu dha që të filloj me këto aktivitete. Nuk ndihem i privilegjuar, jam i privilegjuar për faktin se e përfaqësoj zërin e nxënësve, dhe gjithashtu më shumë marë përgjegjësi për çështjen që ne bëjmë, se sa të ndihem i privilegjuar në shkollën time, ose para profesorëve, thjesht jam një person i thjesht që merr përgjegjësi për nxënësit dhe i shpreh përkënaqësitë e nxënësve në publik, por edhe në institucione, edhe në faktikisht në vendet adekuate, në vendet përgjegjëse për këto çështje. Po, Blendi, ne folëm për të gjitha aktivitetet, unë uroj që në të ardhmen të realizojmë dhe misione të tjera në këtë drejtim, uroj që të vazhdoj ky bashkëpunim jon, të përgëzojmë për guximin, për vullnetin mbi gjitha dhe shpresojmë që djem si ti apo gjimnazist si ti të shtohen më tepër shoqërisë tonë. Faleminderit që ishe pjesë e misionit. Faleminderit shumë edhe ju. Ndërruar shikues, ishte kjo pjesa me Blendi Hodaj, i ftuari i ditës për sot. Ju vazhdojnë qëndroni dhe më tutje me programin tonë.